Sfidën e radhës, sfida e radhës është autogol. Mirë po, para se të filloj kjo sfid, ju njoftoj që kjo është karta e rikthimit. Është një kartë shumë interesant. Janë për këtë fazë i kemi vetëm 8 karta. Vetëm 8 ekipe e mbanë qovë se fito garen. Vetëm e këtë kartë mund të vazhdoni lojen deri në çelek finale. Kështu që luftoni, garoni për këtë kartë. Karta e rikthimit është në të fazë. Vetëm 8 janë. Ta shohim se kush do të jenë ata garusit që do ta marrin sonte këtë kartë. Nëse do na ndaj për fillimin, çu dush po. Nuk preket jo. Po ne jemi sigurt në fillorën tonë. E nis, a kish pas mundësi edhe mu një par patika? Çfarë patikash? Runners. Runners. Jona i kërkoni por patika runners për të loj. Shohim se pronari dyqanit. Në qovë se pronari Sabitit shef, me siguri do të asjel një palet patika të shfija. Pra, sfida e radhës autogol, garusit kam para vete sporten dhe murin kinez apo murin e Berlinit. Edhe duhet të gjuani me topa në mur për të kthyer topi në gol. Gjithsejt i keni 1 minutë e 30 sekonda, dërsa kjo loj gjithsejt ka 10 pikë. Porta nuk qenë ka shumë e madhe si që duket në ekran, Enis. Po, nuk është kort e zakonshme. Jo, porta është shumë do ka shumë e ngusht. E ngusht e gjatë, po. Qikat kanë për parësi gjithmonë. Jo, kësa gjithë vazhdo. Ladies first, qikat i shohen të parat në gorë. Dërta një par patike, runners për Fionën. A një pritim më si afrëmë. A shkojmë edhe ne i demotivu. Fiona i ndron patiket. Enis, apo me afrëmi demotivu pak? Po, gjithësësi ekipi kundërshtar një motiv për ekipin. E qikav, qikat edhe pse këtë loj nuk e kanë luajtur deri me tani super sfit. E kina luajt jashtë super sfit? Për herë të parë luajt kjo loj e për mirë me njësi dhe për qikat. Loja po filon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Dhe të shohim tani qëfar suksesit do të kenë qikat të tentimi par nga Maki jashtë. 1 minutë e gjysë më pra. Për të shënuar sa më shumë, qëllimi kryesor është që të qëllohet muri dhe topi të kthehet në port. 1 minutë e 15 sekonda. Edhe më tej asnjë gol. Ja tani, për pak. Shikojnë qëfar goditje, një gol nga Maki. Hajdi ma shpejt, hajdi ma shpejt. Minuta e fundit. Hajdi Fiona, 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 Fiona. Shohim se qëfar suksesi do të kënë patiket rënës. 53 sekunda. Fiona, qëllimi kryesor është ta qëllosh murin. Jo, skenografin atje. Dritat. Një gol deri tani, 40 sekonda dhe në fund për qikat. Gjuje, Fiona. Shkojmë më shpejt. Fiona, si që duket, i ka marrë 2 patike të majta. Shkojmë 25 sekonda dhe në fund. Një gol deri tani. Herë në të majtë, herë në të djathtë. Nalo, nalo. Ja, një tjetër tentimi Makit. Hajde ma! 10 sekundat e fundit, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 dhe përfundon 1 minutë e gjysë më për qikat, vetëm një gol. Vetëm një qenim për qikat. Duhet të përkujtojmë edhe ekipin e Mirëmëngjesi Kosovë se të tret duhet të gjuani, jo vetëm Agroni. Duhet të gjuani edhe Brikena dhe Alketa. Mirëmëngjesi Kosovë, edhe këta i kanë gjithsej 1 minutë e 30 sekonda. Dërsa kjo loj ka gjithsej 10 pikë. Loja po filon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Ka filluar koha me njerë shënon Agroni për të barazuar rezultatin. Mund t'a lirosh tani vendin Agron. Agron, hajde. Baraz 1-1. 10 sekunda shkojnë. Nuk ka gol edhe më tej. Agroni për ngutët. Agroni nuk ka rinë të shënoj më shumë se një herë. Shojmë a do të shënoj tani sërish Agroni. Jetë, jetë. Hajde Agroni. Dhe Agron, nuk jetë, nuk është putur topi në port. Shohem a do të arritë shënoj Agroni apo jo. Agroni o
Nuk ka gol për Agronin. Agron, mund t'ja lërosh vendin pas i kuj tjetër. Jo, 45 sekundat dhe në fund, 2 golat të shënuar nga Mirë Mëngjesi Kosovë. Ma ki po thot diçka që des, po nalë të vol. Nuk është fair, se pranoj kis. Nuk është fair, nuk është fair, po ma ki. Ik. Që agroni prap, sot. Agroni prap, shënon. Nuk duhet të dorëzohen qika tërë në kaluar, i keni mposhtur 3 mashkuj. Nuk është fair. Tani e keni vetëm një. Agroni ka 15 sekunda tërë në fund. Gojë ma ka gol, po gol i tret. Një duar trukitje më e përzamur për të goditje. 4, 3, 2, 4 gola për ekipin e Mëngjesi Kosovë. 10 pikë të reja për ekipin e RTK-s. Mirë Mëngjesi Kosovë, arriti të fitoj, Alketa vazhdo. Ekipi Mirë Mëngjesi Kosovë e fitoi këtë sfidë. 10 pikë për ekipin Mirë Mëngjesi Kosovë, ndërsa rezultati i përgjithshëm është 25. A jeni të kënaqur me pjesëmarrjen? Mund të ekipi Mirë Mëngjesi Kosovë.